rast e vërtet pra më shaka ndodh, po mu nuk më ka ndodh kur gjo, abden qysh se një grosht fityrës nuk e komongr, abden qysh ka ndodh 6-10 dhe ka ndodh njoni me alti, kishe për moj altin, o dhipa kur ta marrë një altin dhe një me gjyt, abden altia nuk mod, se unë t'kisha pos alti, kish një po, kisha gjyt, as kisha gjyt, abden qysh. Po, nejse, abde, veç përdo me kalzo që fejra, petësht mira, petësht geng, geng, edhe mu së në mnoj kërkosh, e, që mu dush bomba nukleore me pos më mnoj, me, geng, geng.